Por, zonja Vampuri, një koment për kolegët tuaj, cilët ishën bashkë me ju, deri në një pikë të kësaj betaje, më pas vendosën të kalojnë nga ana tjetër. Pra zoti Bardhi, zonja Tabaku, Koreshi, pra ishin disa deputet që ishin me ju fillimisht, më pas kaluan në, me Sali Berisha. Keni kontaktuar me ta? Jo. Kjo nuk është çështje kaq e thjesht për të thënë. Do të thënë ishin këtu kaluan atje. Nuk është thjesht ishin këtu. Ishin këtu dhe kanë qenë këtu, po them për ato të cilët po lobon kaq po lobon, po lufton kaq shumë të thotë që un jam kreu i grupit parlamentar. Gazmend Bardhi. Nuk është thjesht ishte këtu. Ka qenë sekretari përgjithshëm. U bë më pas kundrejt shkeljes rregullore së partisë, kryetari i grupit parlamentar, sepse siç e dini kryetari i grupit parlamentar duhet ishte nën kryetari i partisë, ndërkohë që ai ishte sekretari përgjithshëm dhe nuk ishte kryetari i grupit parlamentar dhe kjo ishte shkelje rregullore për cilën ai trumbeton kaq shumë për rregulloren, ndërkohë që ai vetë ka shkelur. Ndërkohë, nuk është thjesht çështja ishte këtu dhe shkoi atje. Çështja ishte këtu dhe mori vendime të cilat sot ai hedh poshtë. Mori vendime ka qenë aty kur sekretari përgjithshëm kur është marrë vendimi për të përjashtuar Sali Berishën nga grupi parlamentar. Ka qenë aty kur ka akuzuar, ka bërë akuza tepër të rënda, të cilat besoi asnjëri nga ne nuk e ka bërë në atë sallë parlamenti. I janë bërë në kundërpërgjigje akuza tepër të rënda. Po. Dhe në raste të tilla thimi, çështja nuk është thjesht dhe nuk duhet ta anashkalohet. Kur flitet për këtë rast, nuk duhet ta anashkalohet, po ishte dhe shkoi. Jo. Duhet jepet një përgjigje shqiptarëve dhe demokratëve, sepse besimi pastaj i bie tjet zero dhe zero e pakontestueshme. Në momentin që do dal nesër në një fushat, nëse do dal, kjo është një përgjigje që duhet i jap demokratëve dhe shqiptarëve. Si ndryshoi qendrim zotëria në një periudhë kaq shkurtër kundrejt akuzave kaq të rënda? Një koleg, nuk po e citoj emrin, më pyet. Në qoftë se deputetët e grupit të Gazmend Bardhit, po e citojmë kështu, nuk reflektojnë dhe nuk sqarojnë pozicionin e tyre. A do të përjashtoni? Nuk, shiko, thimi, nuk unë për veten time nuk mendoj që është momenti për të bërë diskutime të tilla. Është thjesht një pyetje që duhet i bëhet secilit. Cilës parti i përkisni? Partisë Demokratike. Cili është kryetari i Partisë Demokratike? Sot pa, është nuk e njohin gjithë procesin. Po nuk është çështja nuk e njoh, nuk është çështja. Shiko, edhe mua mund mos më ketë pëlqyer X-i apo Y-i kur janë zgjedhur në poste të rëndësishme në Partinë Demokratike. Po kam qenë Partinë Demokratike dhe kam vijuar në linjën e Partisë Demokratike. Nuk është çështja, ata e dinë shumë mirë. Po këto janë lojra të cilat luajnë për interesat veta. Ata e dinë shumë mirë që në një parti politike nuk është çështja më pëlqen apo s'më pëlqen X-i apo Y-i, sepse kanë qenë pjesë më gjatë se unë në atë parti. Kanë patur pozicione të rëndësishme më shumë se unë në atë parti. Dhe e dinë shumë mirë që në një parti politike nuk shkohet mua më pëlqen ky dhe mua s'më pëlqen ky dhe unë pastaj partia politike apo grupi parlamentar nuk është qet në cilën ti lobon me 5 shok apo 6 shok i merri çon këtej. Ajo është pastaj mungesë serioziteti. Pra, do përjashton apo jo? Unë nuk mund ta them këtë. Nuk statuti si parashikon nuk ka. Unë nuk mund ta them. Nuk ka specifikime. Nuk mund ta them këtë. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike është grup parlamentar për aq kohë sa ka 7 dhe më shumë deputet.